Jo se s'ka pas burra të mirë e kohë, ka pas atë dush. Komunista burra të mirë që kam shumë respekt për të edhe sot. I kanë qenë rreth kokës. Me sekretar të parë, kanë pas përshaj sekretar të parë tonin, një burrë i nderuar, Pali Meska. Si ata burra nuk vinë punë ma. E të gjithë kanë qenë komunistë. Unë kam fshatin tim, kam respekt shumë për fshatin tim. Pse? Unë kam qenë një përndjekur politik dhe ai fshat s'më ka da kurrë në dasëm, as në konak, as në kurrë fallë i qefit i ka po fshati. Pse në atë kohë të përndjekurit edhe të ndanin nga festat? Të kishin të trisht e frotin, mos kishe drejt me shku fare në ndedhje të popullit në atë kohë. Unë s'e kam pas këtë rrisk. Unë më ka da fshati, ja kom përbërë të des. Se më ka respektu. E më ka thirrë në të konak e dasëm që ka po. Po, se më ka për. Çfarë po bëje në dhjetor? Më thuaj pak ditën që ka rënë busti. Unë në shtëpi time, kam qenë. Ke qenë në shtëpinë tënde? Aha. Ku e dëgjove? E pe në televizor apo e dëgjove në radio? Jo, po, në televizor. Në televizor? Më thuaj një çik. Kishe dëgjuar që do të ndryshonte sistemi? Po, shiko. Kam pa dhe kryesia ata ishin komunista. Edhe ishin mërzit shumë. Ata kishin televizorin. Unë s'kisha atë kohë televizor. Si ka mundësi? Kam bërë 9 fëmijë dhe për belet. Dhe shkove te shtëpia e tyre? Po. Erdhën vetëm thanë. Çfarë thanë? Për fëmijët e tyre. E morë dreshi. Se? Erdh demokracia. Oh, kjo ishte fjalia. Erdhën fëmijët e atyre dhe thanë, e? Po. Si festove? Ha? Si festove? Unë nuk zo, po më fort shumë jo. Pse? E, ishin rrezik prapë thjeshtit. Sa e rëndësishme është liria? E ka, liria është gjëja më e shtrenjtë në jetë, i dashur. Aty ku s'ka liri, s'ka drejtësi. Liria është e bekuar prej të madhit Zot. Dhe ata si në shkollë lirinë, e përplasin, e marrin ka shtremë, e bajnë të brishtë. Janë edhe puna e Zotit. Liria e ka anë të të kush. Beson në Zot? Tanë jetën. Gjithë jetën të? Tanë jetën. Mm. Besu dhe ja kam pa shumë harën. Pse? Jam përpjek në kijamete. Tërë fëmijë kam po 13 jem. Që mi kam marrë Perëndia. Tre fëmijë sistem. Shtatë arkavore i kam marrë, duhet e mija në vorr shpis, e shofu dhe e kishë. Dhe i kam thonë Zotit, Allah të qofshin. Se më ka dek për bukë, as për doktor, as më ka dek nëzën, as me nga me qeni, as deri, as tam, as me të më ka pa, më thonë Zotit me i marrë për veti. Më më ka në 20 mirë, më më në nënë tjere. I kam gjithë martum, jetoj për smaj, disa është gjithë në shpijat veta, dhe vëllazët vetë nënë të thonë, për çka ke nevojë. Shumë e bukur. As na ka komunizmi dëm, fare, na ka kthyer Zoti mrekullinë pjesni. Po, fëmijët, pse u ndan nga jeta? O vdekja, si në anës teme si dish për jorë. Sa vjeç kanë qenë fëmijët që? Ka një viti. Po, për t'u martuar, kur u martove? Jam martuar 72-shin. E kam marrë qët grua që kam sot. Kam grua të mirë. Ma ka dhanë i jati 15 vjeç e 6 mujsh. Edhe... E vogël, e vogël? E, shumë. Ti në 72-shin i bie ke qenë 29 vjeç. Po. 14 vjet diferencë kanë me ta. Oh, po si ja bënit me gjithë këtë vite diferencë? S'kishte problem fare. Si ishte problem? Plaku im ma për vdekën për ta, për nusët time. Dhe i kam marrë atë nuse, i ka dalë për zotë këtij burri. Ku do? Që ka marrë atë ma që i ka dalë asaj. Është më mirë ta kesh nusen shumë të re? Është më mirë. Pse? Po ti, si po. Unë jam tash i plakun. Ajo është e fortë. Mu më shërben. Mi më të në mirë. Femrat janë mrekullitë e shekullit të i dashur. Në një shtëpi që s'ka femra, s'ka jetë. S'ka. Më mirë keq për këta shokët e mi që nuk i kanë gratë. Prandaj më imën në shpirt. Edhe ma foli fjalë të rënda, i fjalë të keqe që s'më pëlqen atë brishta. I them falë qoftë, sepse më jetë vetëm. Po për ata burra që rrahin gratë. Jo, s'jam dakord kurrë. Ai që rreh gruan është nuk ka trim. Është i paaftë.